Ditë dramatike dhe tragjike për Kosovën, 12 vdekur nga COVID-19 dhe kupola drejtuese e shtetit është arrestuar në Hagë me një operacion shumë të zhurmshëm. Asnjë vullnete, asnjë legjitimitet për të ndryshuar gjërat për mirë. Ka dy ditë që një melankoli e përzier me mërzie dëshpërim ka kapluar vendin. Kuashim Thaçi e mbi ngarkoi edhe më shumë këtë atmosferë me fjalimin e tij melodramatik. Por gjërat duhen para ashtu siç janë, në mënyrë që të vinë ndryshimi e të ecë përpara vendin në bazën e një vullneti të ri për të prishur status quo. Hashim Thaçi ka thënë prej kohësh për të ndikuar sadopak tek establishmenti specialës që të mos pështrohej siç ndodhi, se do të largohet nga politika sapo të mbarojë mandati. Por a do ta bënte vallë? Analiza gjak ftohtë, por edhe ata që e kryen operacionin e bujshëm e din mirë se nuk do të ndodhte kështu. Hashim Thaçi, edhe pse ka paralajmëruar me kohë largimin, natyrisht që nuk do të largohej. Do të bënte një largim si Sali Berisha apo si Ramushi, që ka ikë është kthyer 100 herë në kryet e AK-s, apo Ilir Meta që lëviz në postet kryesore të shtetit vetëm për të mbetur në tavë. Hashim Thaçi nuk do të ikte, sepse përndryshe nuk përmbysi botën e saj bashkë me Isa Mustafën e Ramush Haradinajin në puçin e prapashticës për të larguar Albin Kurtin, njeriu që shqiptarët e Kosovës e zgjodhën për të drejtuar vendin. Hashim Thaçi nuk do të ikte, sepse përndryshe do ta bënte atë sapo e njoftuan se është në hetim. Që nga qershori e deri tani lëvizja e tij ka qenë thjesht një qëndrim në kënet, pa vizion, pa logjik e natyrisht pa zemër. Ai po priste rastin për të kryer një lëvizje të radhës, duke bërë pazar për presidentin, pazar për qeverinë, vetëm e vetëm që të jetë pjesë e tepsisë së pushtetit. E në fakt, siç dhe pritej, i humbi të tëra. Për Kosovën përpara ka një sfidë, por edhe mundësi të madhe për të hapur një proces të madh të pastër politik, që të kthejë legitimitetin e institucione. Heshtja e Albin Kurtit, që aq shumë është kritikuar edhe nga ne kohët e fundit, pas ka qenë realisht flori. Karantinën e përfundoi dhe tani pas mbylljes me sukses të betejës me koronavirusin, i takon atij të udhëheqë këtë proces pajtimi, si njeriu më i votuar në Kosovë, si lideri i partisë më të madhe në vend. Është rasti për të nisur një proces të fortë të gjatë ripajtimi e paqe kombëtare, larg sherrit dhe kaosit që ka kapluar vendin prej vitesh, vetëm për të ruajtur status quo e vjetër. Presidenti në detyrë, Vjosa Osmani, që është edhe kryetare e kuvendit, duhet ta nisë pikërisht nga parlamenti procesin politik të rimëkëmbjes, një proces urgjent që çon tek zgjedhja e një presidenti të ri të Republikës, jo si pazar, por si konsensus për t'i dhënë Republikës një figurë garancie dhe qetësie. Qoftë edhe si rasti Jahjaga. E më pas, ose të formohet një qeveri e unitetit nëse është rasti dhe vullneti, ose vendi të shkojë në zgjedhje të qeta nëse është mundësia jo shumë vonë, megjithëse atmosfera është e nderë, por duket se nuk ka një rrugë tjetër realisht. Pandemia dhe operacioni speciale se kanë rënduar situatën. Vendi është në karantinë, por nuk mundet që shteti të rrinë në kolaps. Vetëm nëse ka vullnet nga partitë tjera si LDK e PDK apo edhe AK për të ndërtuar menjëherë një ekip ekspertësh që do ta çonin vendin në zgjedhje të paktën në pranverën e ardhshme. Koha nuk pret. Të nisë një proces i ri përballje me Serbin, duke mbrojtur fort edhe UÇK-n, por edhe Hashim Thaçin e shokut që janë në burg. Presidenti gaboi rënd pikërisht se nuk kishte trimrinë e vizionin ta bënte këtë me kohë. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.